Në qytetin e Krujës, përfaqësues të biznesit Fason kanë organizuar një takim për të koordinuar së bashku lëvizjet kundër taksimit të dyfisht, siç e kanë cilësuar ata atë që atyre ju bëhet sot, si edhe për shumë probleme të tjera shqetësuese, përfshirë këtu edhe tarifën që duhet të paguajnë për skanim në dogana. Ndërkohë ata kanë paraqitur 6 kërkesa, e kanë bërë me dije se nëse kërkesat e tyre nuk plotësohen brenda 10 ditësh, më 15 tetor do të zhvillohet një protestë e madhe para Bashkisë së Krujës me pjesëmarrjen e 4000 punëtorëve të bizneseve Fason. Në këtë takim merrte pjesë edhe kryetari i sindikatës së fasonëve të Shqipërisë, Gjergji Gjika, i cili ka kërkuar biznesit Fason që të bashkohet e të përfaqësohet si një trup i vetëm në gjykata e deri në gjykatën e Strasburgut. Heqja e taksimit të dyfisht, heqja e pagesës së skanerit, zbatimi i ligjit të doganës, ulja e tatimit mbi fitimin nga 15% që është sot në 7 ose 8%, si edhe garantimi i furnizimit me energji elektrike, ishin disa nga kërkesat e biznesit Fason. Çdo firmë këtu, unë ose kompani, u kërkoi një prokuror për këto dy çështje. Pra e para, u kërkoi prokuror të prokurojnë, pra të mbrojë interesat e tyre në gjykatë dhomë fasonizme me emër mbi emër Gjergj Gjika. Një dhe e dyta për skanerin, tarifën e skanerit së 2 euro. Pse them tarifë e skanerit? Kjo është shkelja hapur kjo e parë. E dyta, ka i ligj Shqipëria, se Shqipëria tani është shtet ligjor për dhe mos të të bëhe, ka i ligj që quhet ligji për doganën. Është aprovuar dhe është futur fuqi në janar 2015. E, në neni 53, pika 1, thuhet hapur. Unë do t'ju acitoj që ta, se e kam këtu, që t'jeni t'kjarë gjithë. Neni 53, pagesat dhe kostot, pika 1. Autoritetet doganore, nuk vendosin pagesa për kryerjen e kontrolleve doganore ose për çdo zbatim tjetër të legjislacionit doganor gjatë orarit zyrtar të punës në zyrat doganore shqiptare. E pra, e thënë Shqip që dogana shqiptare, kostot e saj, mbulohet në shteti, si në çdo dogan europiane dhe më tjerë. Kryetari i Sindikatës së Fasonëve të Shqipërisë gjithashtu ka deklaruar se ata kërkojnë nga kryeministri Rama të mbajë fjalën e dhënë lidhur me premtimet e bëra, të cilat janë të dokumentuara prej tyre. Shumë bura kanë qenë kur ai kryeministri i Shqipërisë në postin e kryeministrit, jo më në postin e opozitës, i ka premtuar këtu që do bëj këtë, e do bëj këtë, e do bëj këtë. I ka të shkruara fati i tij, është se janë të shkruara. Po, po, jam shkruar. Dhe ne do të kërkojmë vetëm mbaj fjalën. Po, atë të kërkojmë. Çka ka thonë ma ato? Të mbaj fjalën. Për të gjitha kërkesat e paraqitura, biznesi Fason i Krujës ka hartuar edhe një peticion, i cili do t'i dërgohet Presidentit të Republikës, Parlamentit, Kryeministrit, Ministrit të Financave, Doganave, Tatimeve, si dhe institucioneve të tjera në vend. Në Krujë operojnë 31 biznese Fason me mbi 4000 punëtorë.